më falj. Gani, nuk e sqarove, qa deshte me thonë, mos mu boti këtu mu e fort, se kur du të zo, se taboni Alaudini pytjen dhe jam shumë kurioze edhe njerë ti me sqaru, okay. Konkretisht. Deshta me të thonë shumë sinqeresht Anita, ne se pelojmë pjesën tonde. Këtu po shiu profesionalizëm, sepse mu ofendua, mu lavdu, jim në këtu. Ju jeni pjesën e analizës. Ajt gani se si jetu nga dhonë ti leksione se si bojnë analizat. Apo më lënë të ngele të i dhonë leksione se dhe blerandon e thritët me i bo lumbardhit atë fizioterapin, pastaj shkosh ti bësh rolin e doktorit. Jo, jo, përcakton, jo, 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 veç pak, do na bledit, jo, veç pak, mbyllim lidhjen me shtëpinë. Okej. Okay. Unë e kuptoj që mundet me skandu situata. Jo, në rregull, është unë nuk po, kam problem fare. Dgjoj, po si nxite për pak debat, edhe me ndiku. Nuk e bëjnë debat. Jo, jo, ajo, mirë, po si bëjnë pak. Po kuptoj, po. Pica, aty, ata se bëjnë debatin fare. Po nuk mundem janit mi thonë, a mos ofendoni e vetë na me ofendu. Po mi, pësa aja ofendova una? Po, po. Brikin nda është 2 metra gocë, më. Po s'ka dertë, i thekë shurën pas shyre.